Ish protagonistja e përputhen, Teja Trifuni, u bë cak i medjave ruz për jetën private, po ashtu edhe për atë profesionale. Bujtë madhe ajo bëri që kur zyrtarizoi lidhjen me ish konkurentin Beart Recepi. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Dyshës nuk i zgjati shumë lidhja, duke i dhënë fund për një kohë mjaft të shkurtër. Duke hapur një pyetësor, Teja i la të lidhë ndjekësit të pyesin diçka që atyre ju intereson rreth jetës së saj. Sigurisht nuk kishte si të mungonte pyetja për jetën private, saktësisht lidhjes pas ndarjes. A nuk do të bësh publike të dashurin? Ishte pyetja të cilës ju përgjigj. Jo, asnjëherë. Duke lënë të hapur se ndoshta ka nisur lidhje të re dashurie, po larg syrit të publikut.